Djerë e thorës 15 në rrugën Kërqov Gostivar në afërsit të separacioneve është vendezur vetore tipit Mercedes me targa të Kroacis, që i ka drejtuar 75 vjeqari më gën nga Kroacia. Zjarë i shumë shpejt është përhapur dhe evozici është parkuar në anën e djatë të rrugës. Me këtë ras, janë dalur edhe veturat të tjera të cilët i kanë dimuar në shuarjen e zjarit. Në ndorko ka arritur edhe zjarë fiksit e Gostivarit të silet kanë lokalizuar zjarin. Nuk ka të lënduar, � dhe punohet në zbardhjën e plotë të rastit, ndërsa dëmjë është vlerësua rreth 90.000 denar. Përderisa dërisa automjeti i zjarëfiksit ka qenë në të vëndë e cila ka marë pjesë në shuarjën e zjarë i që ka parkuar ZA nga fshati forin. Automjet tjetër for transit me targa të srugës e drejtuar nga 60 vjeqari nga struga FM ka goditur automjeti në zjarëfiksit. Me këtë rast është lënduar bashkulletarja 59 vjeqare B.M. nga Dibra, e cila është dërguar fillimish në spitalin e ngostivari, kurse më pas në klinikat e Shkupit është kryer hetim dhe punohet në zbardhjen e plotë të rastit ndërsa dëmjë është vlerësuar rreth 120.000 denar Djerës të orës 17 në kryzimin e rrugës Tetov-Trebosh ka ndodhur një aksident trafiku ku ka marrë pjesë vetur e tipit Bora me targat të Tetovës, e drejtuar nga 34 vjeqari M.A. nga Tetovëa dhe automjetit Mercedes me targat të Tetovës, e drejtuar nga B.D. 24 vjeqar nga Treboshi. Në aksident janë rënduar dy vozicit dhe një bashkultar në veturën Bora gjëgjësisht 20 vjeqari E.K. nga Shkupi, të cilët pas marrë jë sëndimës e parë në spitalin klinik të Tetovës, janë lëshuar për mjekim shtëpjak. Dëmi është lërësuar rrës 70.000 denar. Policia njofton edhe për një aksident që ka ndodhur në orët e hershme të mëngjesit të ditës së sotme. Në rrugën e lindenit në Tetov për balë gjëmish së pashës, vetur Volvo me targat të Tetovës, e drejtuar nga 26 vjeqari në zënga Tetova. Ka humbur kontrolin për shkak të shpecis së madhe, ka dalur nga rruga dhe ka goditur një shtyll elektrike prej metali. Nuk ka të lënduar kurse dëmi është vlerësuar e thë 24. me danar Sektori për pun të brëndshme të tofë në kuadrë të aktiviteteve të planifikuara në fund të këti muaj dhe fillim të muaj të arshëm, do të realizoj gjojtje në vjeshtore me pjestarët e policis. Gjojtja do të realizohet më 28, 29, 37, orë, si dhe 3 dhe 4 të torë në kazermën Jerebin në Zhelin. Me këtë ras, sektori për pun të brëndshme në të tofë i njofton qytetarët nga rajoni i Pologut, që të jenë të kujdeshëm dhe të mos që afërsi të vëndit të gjojtjes. Një kosisht që të mos kënë shqecime nga gjojtje të cilët nga ora 8 e mëngjesit mund të dëgjohen në atë vënd. Sektori për pun të brëndshme të tovë për e të mirë kuptim nga qytetarët për realizimin e këti obligimi profesional të cilët për aqesin për dishmëri gjatë operativas.